Pasi qeveria miratoi fondin e nevojshëm për dëmshpërblimin e kategorisë parsore të ishte për ndjekurve, këta të fundit i kanë kërkuar Ministres Teknike të Financave Helga Vukaj që t'i hap rrug procesit për ndarjen e masës dëmshpërblyese edhe për të internuarit. Kjo kategori përfshin vetëm personat apo familjet e internuara në vitet 1945-1954, një gjë e tillë edhe pse është sankcionuar që në vitin 2007, pengesë për stresin e të internuarve është bërë kërkesa e paraqitur nga ministria për të dhënë vendimin e dënimit, dokument që asnjë prej tyre nuk e zotëron. Ndërkaq, përfaqësuesi i shtë përndjekurve shprehet optimist se dëmshpërblim do të ketë edhe për stresin e të internuarve. Të tillë në Shkodër dhe Malsi të Madhe janë rreth 1900 përfitues. Me këtë kërkesë që kena të bëjmë të vazhdueshme ne, kanë mundësuar një takim me ministren teknike, ku i ka marrë më të drejtë parasysh kërkesat tona, dhe kanë dalë në përfundim që është e drejtë që edhe kja kategori të dëmshpërblehet sa më parë. Drangu e sheh si të pamundur dëmshpërblimin e shtresës së të internuarve këtë vit, ndërsa thotë se nevojitet vendimi i Ministrisë së Financave për të akorduar fondin. Këta, nëse kanë vullnetin e mirë, mundet me lanë në i fond shtesë që për t'i trajtu në dëmshpërblim edhe këtë kategorisë. Ndërkaq, 16 qershori shënon një datë të rëndësishme për shoqatën e ishte përndjekurve. Ditën e nesërme është rezervuar një moment për kujtimor demonstratës së parë antikomuniste të rinisë, si dhe martirit të demokracisë Pëllumb Pëllumbi. Do vemi kunor aty te xhamia që është vendi ku alon për kujtimorja aty